Shiko gjunaj që a i ka bo këtëre kojshive tonë këto. Shiko që a i ka bo sekularizmi, shiko që a i ka bo lufta ndaj Zotit dhe pengamberit alayhi salatu selam. Del një vajzë e re, edhe e shkelmon një plak. Kjo është pasoja e shkeljes e urdhave të Allahu dhe pengamberit alayhi salatu selam. Jo Allahit, jo pengamberit, jo hoxalarve, jo mësimeve fetare, po dreqit, po shejtanit, po me bo gjuna, po mu desh, po me piraki, po me knue. Atëherë duroni pasojat. Dhe kjo kur gjo nuk ka, kjo veç që ka dalë në pazar, ajo që ka është e fshehta, ajo andaj ki ras ka ndoj para disa mujve, tash ka dalë. Nëse këta vazhdojnë dhe na vazhdojnë a mi bo gjuna Allahu, ka me nashkatru Allahu kejt, dhe lusme Allahun që mës nashkatron. Ama nuk ka shpotim. Dhe mos t'ja more dikujt mendja se kanë me dalë tash disa intelektual e gazetar. Dhe shikot, gjithmon do dhe njëta dalin tash t'ja gjendin misione. Kjo është një rast izoluar. Apo, nuk ka rast izolum. Oshtë rast publik. Oshtë rast publik. Oshtë prish baza. Oshtë prish brumi. E kanë ndjek brumin ndreq. E dojnë me shti njerin në fur të shejtanit. Edhe me thonë, këshira gjësi të dvene Zahmet Mustafa i soneve. Andaj tha Allahu gjire në surën Ibrahim, shejtani të t'ju thot ditën e kiametit ku ti në zjarë banor të zjarit, a ju vjen zet? Apo ju vjen zet? Po, mos më fajsoni muhe me zorë që këm shti une me bo gjuna. Shiko i blisi thot, unë në këm shti me zorë, ju vetë i këni bo Allahu gjuna.